Në rregull, në rregull, në rregull. Ne s'kemi drejt që Gjesti është fituesi i këtij Big Brotheri. Në rregull. Tani, një pyetje për të gjithë fansat e të gjithë banorëve të mbetur në shtëpinë e Big Brother VIP 4. Pyetur nga vllai i madh, kush është finalisti që ju e shini dhe pse? Me shumicë absolute, Gjesti. Tani, më thuni ju, nëse ti je fans, mbështetës i Laertit, Rozanës, Gertës, kujdo aty mrena mos i përmeni ram, a do mi dalë në kundërshtim edhe atina që ti e mbështet? Si do ja bësh tani? Po tani, çfarë do të thuash, pra, nëse ata janë super intelektuale tuaj, dhe super intelektuale tuaj thanë që Gjesi është alfa dhe omega dhe arsyet janë prej lartë atje më të mirat për me kon finalist, si do të arsyetoni ju? Pra, si do të ktheni tani atë çështje që nuk e meritoj se? Ha, më thuni pak. Ta dëgjoj pak çfarë do të më thoni.